Po shkon njoni në restoran, edhe po porosit pleskavicë. Po vjen kamarieri, pja vjen pleskavicën, pleskavica me qime. Ko, ko. Ko gjatë, si bari kur t'ja nis me dalë, din? Po. Thot, kamarier, fal. Qa ke pleskavicë që të vëllo? A ki porosit? Jo, jo, tha, kqyra mere qimet, po e ka pleskavicën, kqyra qimet. Tha, haje vllavi jem, tha, mos më ba problem se që sa punën e kam atë, mos më. O vlo, pleskavica me qime, a e keni qështu në menyja? O, lo, qka e me? Shyqyr që s'ke porosit spesat mushne. A pse? Po tha, kuzhinieri tha se ka një dorë. Tha i bën pleskavicat kështu. Oh. E qa? Po tha të kishe morë, të kishe morë, tha spesat mushne, qysh një mush atë që mënone. E hajke pleskavicën zoni së ka një, po. Kishe lojsh për blysë, se në gjatë Jo. po i garon njënit kimi janë që baba, lojsh për blysë më në konë. Tha moshkujt, tha, moshkujt, tha i tuth, tha moshkullin e tusin, tha veç një dy sene. Tha cilat janë ato, tha, kerit kur ti nijet në i zhurmë, e ki po që shbon marak, qa ko, qa mënët me konë, që ke në i gumica, në i sena, në i lagera, diçka një këni, tha do më thonë që kjo është e para që e tut, tha kur të nijen do zhurma, edhe e dyta është, kur nuk nijen zhurmat gjatë seksit me gru, ose me femën, a din që të e tusin, kanë qef me një zhurma, po tash te hajdreshi. Aj, kërka e, qaj. Shite kjerë në E, tha, që dile, tha, kom e shku, tha, në darsëm, në qati njeri, tha, që e kom hup virginitetin me ta. Tha dhe në zarf kom ja shkru, tha unë e veç e kom dhonë. Kishe e dhuratën, aty s'ka që me dhonë, dhe unë e veç njerë e kom dhonë, kisha e po. Qa me të shti aty, mos me të nej 50 që me të shti aty. Tha dhe më thonë e kom kry me ty. Paramendo me grun tash kur shkojnë në shpi zakonisht i qelin zarfat, aty. Ham dhe qka ka shti, po, qa pas ka shti që ke shoqja jote, ai. Ja, bre, as ka që, as është që ka zënë, as me këto. So, tha, këshike, tha, unë e kisha flejta me ty. Njoni. Ajo këshike tu dalë për shpis, tu shku n'punë, këshike, tha, unë e kisha flejta me ty. Tha, shko më në tre pidhat nonës, tha, e kom një të shpia që flen. Për me flejt e kom një, po. Po, lës, gë, a ko nej se me iq pa bësh, ajo. Pe thirë buri grun. Alo, shpirt, tha ti kum ble ketë sene që mi ke lypë në Dubai. Tha dhe shumë më ka morë molli, tha ta kisha puth pjeshkën. Babush, tha, veç banonën më nëshë më ma puth, tha se gabimisht ke thirë. Edhe shke fundit, tha, njet, tha i tutna, tha veç vetës. Tha se budallës, qka si bjen men me bu. Që kjo është e fundit, e që kjo, ko këna dalin e sot në foto. O, sa bukur Po, pas bre, të dalin. se pi bëj screenshot atë në këto vicat e shumë lezeqën ku më dalë sot qëtu, dhe me shpiti, po çfarë djalë jo konë. Jo do poza që del, kështu atin si gjyna, atin do vene që të kanë qitë, atin si qysh do kështë aty, këta bojnë atin çfarë djalë jo konë, po vëzdit ke shpejt. Atin kishte s'është muaj. Nese!